Emma Sunflower. Ja sam Solče Bet. Голема благодарност до фондацијата Писи Солчен Плет од Албанија и до Албана, која успеа во многу краток временски период на вистина да ја реализирала донација во вредност од 62.000 евра. Оваа донација се состои од 10 инфузиони помпи, 6 монитори, 2 аспиратори, 2 ваги, 1 апарат за екосонографски преглед и машина за чистење, која е наменета пред се за оделот за онкологија и хематоонколошкиот одел, со која се надеваме дека ќе се осовременат условите за следење на интензивните онколошки протоколи кои се спроведуваат кај малите пациенти херои кои се справуваат со тешка болест. Со оваа донација ќе им се олесни и на медицинскиот персонал, кој е мал, но професионален и посветен на грижата за овие мали деца. Голема благодарност за хуманоста на Албана и на фондацијата Ти си Сончоглед од Албанија и се надевам дека оваа наша соработка ќе продолжи и понатаму. Унјам Лјуледијел. Фалендерим Илмар пр фондационин Тије Лјуледијел. Фалендерим Шиприз дhe Албана, се цила арриti në një период shumë të shkurtër kohore të realizoj këtë donacion me vlerë prej 62.000 euro. Ky donacion i cili përbëhet prej 10 pompave të infuzionit, 6 monitorëve, 2 aspiratorëve, 2 peshoreve, aparat për kontrolim ekosonografik dhe makinë për pastrim e dedikuar për pavionin e onkohematologjisë, me të cilën shpresojmë se do të bëhen më bashkohore kushtet për ndjekjen e protokoleve intenzive onkologjike të cilat zbatohen të fëmijit, të pacientët e vegjel, të heronjt, të cilit balafaqojnë me këtë sëmundje të vështirë. Me këtë donacion do ulehtësohet edhe personalit mjekësor, i cili është i vogël, por është profesional dhe është i dedikuar në kujdesin ndaj këtyre luftëtarve të vegjel. Falenderim i madhë për humanizmin, fondacionit dhe Albanës dhe shpresoj se këtë bashkëpunim jonë do të vazhdojë të më tutje. Kryetar e Gjaferi, indiror Ministre Shënecis, indiror Kryetar e Komunës Qajirit, Zotri Viservaniu, indiror Ambasador i Shqipëris, Zotri Fatas Rekat, indiror Deputet, indiror Njësha Albana Osmani, indiror Shefe e Reportit të Onkologik, Prof. Rëshar Koqëm, indiror Pjesë Marës në këtë njarët e rëndësishme. Unë ju informoj se sot pranuam donacion aparatet dhe pajisi mjekësore, si 6 monitor, 10 matës për infuzioni, 1 eho aparat, 2 aspirator, 1 makinë pastrimi me vlerë afër 4 milion denar, të cilit ishin mëset e nevojshme për funksionim normal të reportit. Konkretisht, reportit më të ndjeshëm në klinikën tonë ati i hematonkologjik. Falënderimi veçant për të gjithë donatorët që nuk hezituan të bashkohen nismës së zmitjerë, ti je një Lëuledijel, me qëllim që të përmirësojmë kushtet e trajtimit në reportit. Ku pacientët e hospitalizuar dhe të mundësohet trajtim më adekuat dhe modern, gjithashtu edhe prindëve, do t'ju shtohet besimin se gjithë shka do të shkoj mirë me shëndetit dhe armërin e fëmijët të dyrë. Një falëndërim i veçant për barësën e nismës tije në Lëuledijel, zonjës Albana, që as pak nuk kurseu vetën që sot gjithë së bashku t'i gëzojme këti donacion. Në emër të pacientive tanë të vegje, për fatë të keshë e moti keshë në klion që ato të jenë këtu jashtë, dhe t'i falëndërën Albanës personalisht, po që një mirë një okje në emër të tyre. Falëndërit Albana.